të kemi disa kanterë të rëndësishme që janë në Fantastia. Në punë. Po, këtu jemi lagjën e re të rindërtimit, ku po të shohim pak dallojmë që pallatet kanë ecur me punën. Një pjesë është në 90% gati të përfunduara punimet, pra janë pjesë të rifiniturave kryesisht të popunohet. Dhe nga ana tjetër kemi lotët e fundit që duken me sy që janë ende në një kantier përsa i takon veshjes së moraturave të Tullës në fillim. Nga ana tjetër me Fondin Shqiptar Zhvillimit këtu kemi një kontratë për infrastrukturën kryesore të bllokut. Dhe në fakt këtu kemi sot shohim gati të përfunduara punët kryesore përsa i takon aksit. Po është një punë shumë realizuar shumë mirë në fakt nga donatori për qytetin e Durrësit, të familjes që mund banesa të tjera. Këtu ka qenë një zonë relativisht e vështirë sepse ka pas nevojë për shumë mbushje të territorit. Shohim që punimet këtu janë në një fazë shumë të avancuar, pra përsa i takon rritjet kryesore të infrastrukturës, rrugët janë të përfunduara, janë vendosur gjithë elementët e ndriçimit, elementët e sistemimi këtu fantastike. Gjelbrimit, po. Atje si vazhdon pastaj? Vazhdon vimsi pjesa e kanalit deri lidhet me rrugën kryesore të Shënovlashit, po. Ky është një kanal i ujrave të shiut që lidhet me hidrovorin, pra teknikisht është i pastër, me cilën jemi duke punuar me SSZ-n për ta përfunduar. Ka një diferencë midis këtyre dy bllokeve, ky është një aks i rëndësishëm që është në mes, që ndan pjesën e parë të sipërm me pjesën e poshtme të ndërtimeve, kështu që jemi duke ecur mirë me punën këtu. Me donatorin jemi duke parë mundësinë e financimit të këtyre sistemimeve brenda bllokut me buxhetin e tyre. Presim një përgjigje, një konfirmim për të filluar nga puna dhe aty. Në rast se ata do të vazhdojnë me pjesën e pallateve, do të marrim masat që të bëjmë vetë një projekt pastaj dhe të shohim mundësinë e financimit për të përfunduar pjesën e brendshme të bllokut. Unë është këqyrë, dhe? Shumë mirë dhe në fakt edhe familjet e cilat janë përfituese, në fillim kishin një parë rezistence për distancën, me mjetë, me makinë, këtu është vetëm 4 minuta nga qendra e qytetit, le të themi. Dhe sot që puna është gati e përfunduar, jemi duke bërë ato miratimet e fundit të familjeve të listave në mënyrë që të kemi mundësi brenda përfundimit të punimeve të fillojmë ndarjen e apartamenteve, më saktë edhe në shortit dhe ndarjen e apartamenteve pastaj sipas hapave që përcaktohen aktin normativ. Apartamente janë këtu dërdeni të ndërtuar? Këtu janë 996 dhe përgjithsisht janë gjitha të prekura, pra këtu shohim që pothuajse po punohet me finiturat. Vetëm në pjesën e fundit kemi godina që janë mbaruar strukturat dhe që është ongoing pjesa e muraturës edhe rifiniturave të brendshme. Por një pjesë e punimeve ka përfunduar, po të shohim bllokun lart në veri për shembull, duken edhe Kjo për 5 vjet do jetë një lagje e jetë dhe një lagje më e bukura pa diskutim, sepse është e gjithë e ndërtuar nga hiçi, me hapësira, me të gjitha gjërat që do vazhdojmë të ndërtojmë rreth rrotull, kopshtet që në shëndetësore, shkollën, në gjithë. Ne pikërisht jemi duke studiuar këto nevoja që ka, ose që do të ketë ky komunitet. Me ku i bie tani këtu të jetë Akademia e Manchester City? I bie që të jetë më në veri, është pranë në universitetit. Sistemohen dhe do t'jenë dhe parkime dhe ne po shkojmë mundësin që përveç banesave që janë ndurtuar tashmë, në bazë të normave të projektimit shohim dhe nevojat për të realizuar ndërtimin e qendrave shëndetësore, kopshteve apo dhe ambienteve të shitjeve për të pasur ato shërbimet e nevojshme komuniteti që do të jetojë këtu. Sigurisht që këto do të bëhen hapa të ndryshme kohor. Pra kemi prioritet që përfundojnë një këto objekte, pastaj të vijojnë me planet e tjera. Kishë lagje. Kjo është ndjekur me
shumë rigorozitet nga ana e mbikëqyrësave, pra standardet e vendosura në cilësinë e materialeve janë të larta. Por dorë mundësi që t'jenë dhe afatgjatësi dhe pa tjetër kosët e mirëmbajtjeve t'jenë t'ulta. Sigurisht që me futjen në shqepin me kapot të gjitha, kanë ndryqim shkallët komplet, njët sanitare janë gjitha me ndryqim natural, pra janë optimale edhe nga këndështrimi i... Këtu dhëtë bërë një plan në pëllëzimi, dhëtë bërë një plan pëllëzimi, se dhe aji kanali aty, ishte një plerë, një me sistemimin edhe me... Me sistemimin edhe me duzimin do bët Cilana në Tiran do jetë super edhe për shëtitje edhe për buguri fantastik. Si e? Shumë mirë shkom bu me do. Si e pjesë e supervizionës. Po pra po, hajdi e kuptove se pash shumë mirë është, tani puna është vetëm të bëjmë këto sistemime këtu. Dhe të fundit. Jemi duke marrë edhe me ato... Se më myti Alabari, më myti. Shko shife, shko shife, se edhe unë e myta... Shko shife. Nga fundi është. Brother, ha? Gotinat janë nga fundi. Janë këtë 95% që. E bëri ka e. Kjese sistemi mi të është të vejtë. Ha? Shivestrinja sa kundë? Shivestrinja matë shumë, për ne është në gjumë jashtë dhe të nëshmë. Sabur? Ai pamja e listës, si e lista është e... Ne kemi pothuaj se kemi përfunduar ministër, këtu do të ketë banor nga dita zonat nga qyteti Durrësit, por dhe nga njësit administrative të cilët kanë dëshirë që të është vendosen në qytet në Durrësit. Jemi duke parë dhe mundësi në një shtimit e një linje të re transporti, që t'i api shërbim dhe akses më të mirë për dhe të shmërin e zonës. Ne ku erdhëm, ku erdhëm për minutës. Për 3-4 minuta e që është në pjesë e qytetit, po shtimi një linje do të bëndë të mundur që basit populohet lagja pa tjetër, të kënë dhe një përgjithshmëri edhe me mjetët publikën. Është shumë afër me universitetin, është shumë afër me projekte të matë që kemi për shkollë, për akademinë e sportit. Në akademinë jemi afër fillimit, e? Po, aty ne kemi sot bëjmë një marrëveshje me ministrinë, dhe kemi filluar dhe pjesën e projektit, ka përfunduar pjesa e arkitekturës, pra e konceptit, po e bëjmë bashkia me staf me staj dhe me support nga inxhinierët ndryshëm të cilët kanë ekspertizën zakuar për të bërë këto projekte. Dhe besojmë se për një periudhë kohore për 2 javësh do të kemi projektin e përfunduar në mënyrë që të vijë me hapat të përcaktuar pastaj me ministrinë për ndërtimin e saj. Po dhe me vend pemë Skelana, që të jetë jetë si tunel i jetë për ty me ujin. Edhe duhet të synojmë dhe të bëjmë një loj kombinimi me pëmësh më të mëdhaja, pëmësh më të reja, shkuresh, lulesh.